Të ndërruar shikues, u kthyem në studio për të folur për një temë jashtëzakonisht të ndjeshme në Kosovë, siç është tema e kishave ortodokse serbe që janë në Kosovë. Për të folur mëgjërësisht për këto çështje kam të ftuar Kora Blakaj në anën time të majt. Kora, faleminderit shumë që erdhe në Infodek. Ndërkaq në anën time të djathtë është Gurakuq Kuqi, faleminderit shumë Gurakuq që gjete kohë që ti jesh pjesë e Infodekës. Dhe Adnan Çakaj, Adnan, faleminderit shumë që erdhe në Infodek. Faleminderit. Kora, po nisim me juve, keni pa pra vizitën e patriarkut të kishës ortodoke serbe e cili ishte në Kosovë dhe si zakonisht dha edhe mesazhet e tij. Si e keni pa ju fillimisht vizitën e tij në Kosovë dhe më pas shkuarjen e tij në Rusi? Unë mendoj që vizita e tij më së paku ka të bëjë me atë që është shpirtërore ose fetare. Unë mendoj që vizita e tij është një kamuflim i agjendës politike të cilën përpiqet Kisha Ortodokse serbe ta mbajë në Kosovë. Është një figurë e lartë, është patriarku i Serbisë ose i Kishës Ortodokse serbe, por ajo që është papajtueshme në këtë kuptim për mua është që është një person i cili publikisht pas luftës në Kosovë nuk i ka dënuar krimet e luftës edhe vrasjet e masakrat e civilëve shqiptarë nga ushtria dhe policia e Serbisë, por ai i quan ato domethënë sikur diçka që është dashur të ndodhin dhe e mbron me një fanatizëm të theksuar veprimin e ushtrisë dhe të policisë serbe në Kosovë. Vizita e tij e një figure të lartë sikur ai në Kosovë, do thonë kur në vendin tonë nuk ndodh asnjë reagim popullor, është edhe më shqetësuese për mua. Ajo është një figurë e cila përfaqëson bashkëpunimin e vazhdueshëm tradicional të Kishës Ortodokse serbe si mjet politik edhe si mbështetës shpirtëror i të gjitha krime sistematike që i ka bërë Serbia. Në këtë kuptim, vizitën në Kosovë e shoh më tepër si thash në fillim, domethënë si lëvizje e kamufluar me mesazhe të caktuara politike. Zoti Kuqi, si e keni pa juve vizitën e tij në Kosovë? Para vizitës së tyre, ata e fillun një fushat kundrejt Kosovës me propagandë dhe dezinformata që serbe dhe religioni tyre në Kosovë është në kërcënim. Dhe këtë e bën nëpërmjet mjedisve serbe dhe u munduan ta fuqizuan edhe nëpërmjet Arno Gujonit, i cili së fundit pothuajse çështjen e njëjtë e përmendin nëpërmjet një media franceze atje, me sulme të pabaza duke inskenuar gjendjet e cila është alarmante në Kosovë, që qytetarët serb nuk po mund ta ushtrojnë besimin e tyre dhe po ashtu nuk ka lëvizje të lirë. Në anën tjetër po ashtu vazhduan me disa postime në rrjetet sociale duke është përfaqur dezinformata se në Kosovë po ndodhin arrestime të serbëve. Dhe tani së fundmi e kemi domethënë në kuadër të gjithë kësaj erdhi edhe vizita e patriarkut dhe takimi i tij me Putinin atje, ku në takimin e tij i ceku 3 gjëra. Kryesore për neve, kam fjalën, është çështja që perëndimi është duke bërë një revolucion ose grushtet ndaj Serbisë. E para, e dyta, perëndimi po ashtu po dëshiron ta shkatërrojë civilizimin serb dhe identitetin serb. Dhe e treta është çështja e Kosovës. Në të tri këto çështje, domethënë ai përveç që e fajsoi Kosovën, e fajsoi edhe perëndimin. Janë të njëjtit që e përdorin domethënë leva të ndryshme propagandën e tyre që e shfrytëzojnë rastin kur thonë ne jemi mbrojtës të krishtërimit në Evropë, ndërsa kur janë në lindje, si proksi i Rusisë e thojnë anën tjetër të medaljes, siç e kanë thënë tani. Dhe pra është një politikë dhe një lloj marrëveshje ndërmjet kishës dhe shtetit, një dynamik tyre ku ne e dimi që edhe patriarku është i afërt fisnor me Vučićin, dhe në këtë rast kanë domethënë një politikë një drejtimshme dhe të përbashkët, sepse në anën tjetër një patriarku nuk është se çfarë i duhet përfaqësimi politik në qeverinë serbe. Një patriarku si udhëheqës shpirtëror do të jenë nevojitë të di për çështje shpirtërore.
Pra ai është i angazhuar edhe në një sipërmarrje siç ka bërë në të kaluarën për shembull Patriarku Pavli, i cili ka qenë domethënë edhe një prej njerëzve që e ka shtyr përpara ndërtimin e kishës ilegale në Prishtinë, kampusin e Universitetit të Prishtinës, dhe i cili po ashtu ka pasur për ideologjitë e tij serbizimin e Prishtinës dhe serbizimin e Kosovës. Të njëjtat çështje janë duke vazhduar dhe politika është e njëjtë edhe tani. Zoti Çakaj, si e keni pa juve vizitën e Patriarkut? Realisht, mendoj që vizita e Patriarkut në Kosovë është në vazhdin e takimet edhe më pashme të patriarkëve të tjerë me diskursin e njëjtë politik, jashtëzakonisht destruktiv, anti-Kosovë dhe një qasje jashtëzakonisht e papranueshme. Mirë po, para kësaj vizite, mendoj që i ka parapri qasjet jashtëzakonisht ashpra, anti-Kosovë dhe një qasje shumë pro-ortodokse, një qasje shumë fetar që promovon edhe Serbia po dhe Rusia në vazhdimsi. Këtë ka përmend sidomos presidenti Aleksandar Vučić, e përmendi kolegu mjaft bukur, domethënë në vazhdimsi dhe politika dhe diplomacia serbe, se kinse edhe kisha, se kinse do thot po këstrajtohen besimtarët ortodoks Kosovë, këtë ka përmend edhe Vučići në vazhdimsi. Mirë po, unë e shoh shumë shqetësuese para se të vi këtu tek ardhja e Patriarkut, sepse është kriju një unitet, është po rikthehet ai uniteti që ka qenë para luftës në Kosovë, ai boshti Athin-Beograd-Moskë, një bosht kundër muslimanëve të Ballkanit, po sigurisht kundër Kosovës. Për të argumentuar këtë, ne nuk duhet të harrojmë 2016-ën, në Kotor të Malin Zi, një kishë ortodokse në Malin Zi, është formu me urdhën drejt për drejt të Rusisë, një ushtri që quhet ushtria kozake, që kuadër saj rus, ka serb dhe pestar të ortodoks në shtetet ballkanike që kanë qenë vullnetarë që kanë luftuar në luftat ballkanike, dhe prioriteti i tyre i kryesor që ata kanë dëshmuar edhe haptazi dhe botërisht që është për me mbrojt fenë ortodokse, dhe ata po proklamojnë se do të jemi të gatshëm për luftat tashme në Ballkan. Mirë po, argument tjetër mund ta themi, kemi deklaratën e ministrit Lavrov, ministri punëve të jashtme Rusisë, 7 maj 2024, ku tha sbashku me Serbinë do të bashkëpunojnë për liri, demokraci dhe ortodoksi. Ardhja e Patriarkut, unë e shoh, thash edhe më parë, si në vazhdin e gjitha këto takime të mëparshme që ka qenë Patriark në Kosovë, që ardhen e tyre shumë destruktive, me mesazhe si gjithmonë politike, duhet të jemi qartë se tradicionalisht kisha ortodokse serbe, jo vetëm shekulli XIX ku vetëm fillon ndërtimi i kombit serb, po tradicionalisht prej shensave të shekullit XIII është ndërtuar mbi baza të fuqishme dhe politike. Do thotë, ata kanë përdorur fenë edhe për qëllime politike. Deklaratat e Patriarkut kanë qenë jashtëzakonisht papranueshme, edhe vetë vizitja ku duhet ta kemi parasysh tradicionalisht, edhe këta është të quajtur pelegrin, që s'janë pelegrin, nëse marrin fjalën shqip, fjala pelegrin do thotë vizitor i vendeve shenjta. Serb përdorin si Kosova kinse është Jeruzalem, tokë e shenjtë. Prandaj këtu duhet të reket vërejtja. Nuk janë këta pelegrin, këta janë ekstremistë ortodoks serb, edhe që shumica prej tyre janë pjesëtarë të organizatave terroriste ortodokse serbe dhe edhe agentë shërbime ndryshme që po vinë dhe po me botrazire në Kosovë. Kështu që deklaratat e Patriarkut janë totalisht papranueshme dhe kanë qëllime të qarta. Qëllimi i qartë është për me ndez konfliktin shqiptaro-serb, duke sepse siç e dim, agjentura serbe do thotë kanë shtrirë këtë rrjetin edhe mediave të tyre të dezinformuar vazhdimisht se kinse minoriteti serb po përsekutohet, është i rrezikuar nga shqiptarët, dhe ardhja e Patriarkut është për mobilizu dhe me përdorë dhe për një lloj spionazhi fetar. Por ajo që është më shqetësuese, vetë edhe deklarata që i bëri takim me presidentin Putin dhe kreun e kishës ortodokse ruse, dhe kjo dëshmon që kisha ortodokse dhe shteti serb në asnjë mënyrë nuk do të largohet prej Rusisë.
edhe ka mbështetje të fuqishme kishës ortodokse ruse, e cila ka qëndrime shumë të ashpara në raport me neve dhe që ka qenë involvuar drejt për së drejti edhe në gjenocidin do të thotë të kishës ortodokse në Ballkan, e ka përkrahur gjenocidin e kishës ortodokse serbe në Ballkan. Nuk duhet të harrohem për të dëshmuar dekonstruktivitetin e kreut të kishës ortodokse ruse. Kemi deklaratën e tij skandaloze që kishte bërë momentin që Duma ruse e përkrahu invadimin ushtarak, agresionin ushtarak të Rusisë në 2015 në Siri. Ai tha me këtë rast që ne po bëjmë luftë shejt. Dhe prandaj këto takim dhe mesazhi që i përçoi kleri kishës ortodokse serbe, ku tha ne nuk dëshirojmë të marrim kontakte vetëm shpirtërore me Rusinë, por dhe gjeostrategjike, kjo është shumë e rrezikshme për neve, prandaj duhet kemi kujdes sepse me të vërtet ekstremizmi ortodoks është sfidë shumë e madhe për neve. Zoti Blakaj, ne jemi mësuar që gjatë këtyre vizitave të jepen mesazhe të shumta. A pati mesazhe të koduara në një farë mënyre me vizitën e tij qoftë në Moskë, qoftë edhe në Kosovë? I thanë kolegët, mesazhet janë të qarta të vazhdimit. Pa pati diçka që nuk kuptuam përkrahas asaj që ne jemi mësuar me pa zakonisht. Kishën ortodokse serbe dhe lëvizjet e tyre nuk është vështirë të deshifrohen, sepse madje ata nuk fshehen fare në qëllimet e tyre, mund të fshehen në taktika ose në teknikalitetet të posaçme në momentet të caktuara, por në objektivat e tyre nuk janë fare të fshehur. Kanë shtetin e Serbisë mbrapa tyre si bashkëpunëtor të drejt për drejt, por edhe shtetin e Rusisë po ashtu. Domethënë, narrativa ortodoksisë, narrativa fetare e ortodoksisë që ndihmon politikën edhe ruse dhe serbe nuk është gjë e fshehur. Domethënë, vizita e tij në Kosovë mund të përçojë mesazhe që ne jemi këtu, ne nuk ju kemi harruar, këto janë objektet tona, po presim një gjeopolitik të re, presim një shans të ri, mund të japet një mesazh tjetër, për shembull, kemi pritur 500 vite pushtetin Osman dhe kur ai është larguar, domethënë jemi rikthyer prapë në Kosovë, mund të jepin këso mesazhe me vizitat e tyre këtu. Por diçka të fshehur në këtë kuptim nuk mendoj që kanë, sepse nuk kanë nevojë të fshehen. Po Karabakh mund të manipulohet populli i Kosovës, pra serb Kosovë që jetojnë tashmë, pasi që kanë kaluar kaq shumë vite dhe janë të lodhur ata prej gjithë këtyre çështjeve që i përfshin zakonisht politika serbe. Shikojeni, ata mbajnë gjallë idealizmin e tyre dhe ndihmojnë idealizmin shtetëror me një idealizëm fetar në të kundërtën e asaj që bëjnë shqiptarët fatkeqësisht. Ne nuk e kemi, si themi, binomin feja dhe nuk e kemi në nivelin e duhur. Më thonë, ne shohim shtetin si diçka tjetër, ndërsa e shohim shpirtërorin si diçka tjetër, ndërka serbt i kanë lidhur të dyjat. Ata e ndihmojnë përmes besimit, e ndihmojnë, si themi, shtetin e tyre, funksionalitetin e shtetit tyre, objektivat e tyre, objektivat ekspansioniste dhe të gjitha. Nuk është që lodhen kollaj, sepse është e mirë studiuar dhe është përshtatur natyrës së tyre, natyrës së kombit serb, natyrës së tyre fizike. Domethënë, ne e dimë për të mbijetuar shtetet në vazhdimsi kombët për të mbetur gjallë në sfidat që i sjell jeta e tyre e gjatë, ata duhet të kenë disa fundamente në të cilat në momentet e tërmeteve të mëdha, si themi, të ta ose tronditje të mëdha, duhet të kthehen për të bërë rilindjen e tyre, riorganizimin e tyre. Dhe në këtë kuptim, sado që mund të goditën, domethënë, shtetet e tyre në vetë ekzistencën e tyre, ata e kanë si bazë ideologjin fetare për të rindërtuar përsëri konceptin e tyre qoftë shtetëror, qoftë emocionale të tjera. Ndërsa ne shqiptarët e kemi të ndërtuar më tepër ose i kemi dhënë më tepër fuqi të qenit vetëm kombëtar, duke mos e përdorur edhe emocionin ose bindjen fetare të njerëzve. Është bërë për disa arsye, domethënë për shkak edhe të diversitetit fetar të kombit tonë, por ne kemi mangësi të madhe dhe unë e shoh mangësi të madhe këtë gjë që ne nuk e mbështesim shtetin ton edhe me ideologjinë fetare. Ndërkohë që
vetë shpjegimi, po marim i besimit të shumicës shqiptare, është që adheu është prioritet, në një adhe që nuk ka liri, feja nuk mund të realizohet në plotësinë e saj, besimtarët mund të jenë besimtarë në një test të vërtet vetëm në momentin kur është i lirë, pra koncepti i lirisë së adheut është koncept fetar në radhë parë. Ndërsa ne nuk e eksportojmë këtë të njerëzit tonë për shumë arsye, domethënë edhe për arsye të njerëzve ose edukuesve të popullit, si themi, të cilët kanë qenë të ndikuar nga historiografia slave, edhe ajo komuniste, por edhe nga rrethana të tjera, domethënë të cilat shpeshherë i shpikin që nuk janë edhe të vërteta, por tentojnë që ta lënë në qytetarin shqiptar vetëm me një identitet, si themi, vetëm me një identitet kryesor, pa ndihmuar me identitetet të tjera. Mi thënë çdo herë feja shqiptarit është shqiptaria. Është një, po, domethënë, kjo është, por ajo që duhet të them edhe një herë, nuk është metoda më e mirë për shqiptarët që të largohen, të diferencohen nga besimet e tyre, nga besimi i tyre pjesa shumicës e saj. Sepse në momentet e tronditjeve të thella, në momentet kur lëviz gjeopolitika fuqishëm, në momentet e luftave, në momentet e katastrofave, njerëzit duhet të dinë të kthehen dhe të marrin edhe një herë drejtimin të përcaktojnë sakt rrugën e rilindjes, rrugën e ripërtritjes. Pra duhet të ketë një fundament, duhet të kesh një, si themi, një kanun, një ligj, në të cilin do të kthehesh për të rifilluar përsëri. Serbët e kanë këtë dhe grekët e mbajnë, po ashtu, domethënë, dhe kombi grek ndërtohet mbi identitetin ortodoks. Kjo që e bën Rusia, domethënë, kjo dihet. Tani kemi edhe metodat e njëjta të veprimit. Kolegu e përmendi që patriarku Kirili i Rusisë e ka përkrahur invadimin ose luftën për të sulmuar Sirinë para disa vitesh. Njëjtë e ka përmendur edhe në luftën në aneksimin e Krimes, por e kemi edhe deklaratën e tij me rastin e fillimit të invadimit në Ukrainë, domethënë kur ai fetarisht e mbështet lëvizjen, si themi, ushtarake, aneksimin e asaj që tenton ta bëjë Rusia në Ukrainë. Të njëjtat i përdorin edhe serb, po edhe grekt. I kanë të gjitha, domethënë, është, si themi, një rrugë të cilën ata nuk i ndahen asnjëherë. Kurakush, ne kemi pa që kur të vjen dikush në Kosovë, gjithsesi duhet njoftuar institucionet e vendit. Edhe për këtë vizitë, institucionet e vendit kanë qenë në dieni. Pra, pse po lejohet që të vinë këta njerëz, duke ditur mënyrën se çka do të sjellin ata në Kosovë dhe si do të ndikojnë ata tek serbët në Kosovë? Dua të përmend një element para se të përgjigjem pyetjes suaj. E përmend një citat nga Vashopash, Shkodroni, edhe dua të Vasopash, më fal. Shkodroni, mirë. Edhe tani poezitë e rilindësve i kam bukur për qefi, edhe vargu i saktë i asaj është e ju mbani kisha dhe xhamia, për e para fe për shqiptarët e shqiptaria. Pasardhës e komunizmit në Shqipëri, atëherë shumë poezi janë gjymtuar duke u gjymtuar edhe kjo poezi edhe i përshtatet, domethënë, ideologjisë e Enver Hoxhës, e ju mos shikoni kisha dhe xhamia se feja shqiptarët e shqiptaria. Pra është një ndryshim i vargjeve. Kanë ndryshuar plot vargje të tjera, ndërsa ne e dim për shembull Gjergj Fishtin e kanë ndaluar fare, pastaj shumë veprat e Naim Frashti kanë ndaluar fare, andaj edhe kjo është një lloj ideologjie se ne e dim se edhe komunizmi në Shqipëri është importuar nga Serbia. Në vazhdën temës duhet të është edhe një sqartje që ne nuk duhet të harrojmë takimet e viteve të kaluar që kanë ndodhur në Moskë dhe në Serbi, kur në Moskë ka qenë takimi i religionit i klerikëve ortodoks atje ku e kanë shpallur botën ruse dhe e kanë mitizuar dhe po ashtu e kanë shpallur si të shenjtë luftën në Ukrainë dhe luftën kundër perëndimit. Kjo ka ndodhur në mars të vitit të kaluar, ndërsa ka pasur 3 ditë më vonë të mbahet në Serbi, por u shtyja për një muaj e gjysmë për shkak se Kosova bëri një avancim në NATO dhe pritej antarësimin e Këshillit të Evropës dhe për këtë arsye e shtyen procesin.
Për pas një muaj e gjysmë, më thonë ata kem të organizuar nga Kisha Ortodokse, mori pjesë qeveria Vučić me qeverinë e tij, dhe po ashtu edhe Dodiku me qeverinë e tij, dhe një farformë u shpallë bota serbe, ku madje ata e shprehen haptazi programin e tyre që duan ta shfrytëzojnë rezolutën 1244, që se ka bëjë edhe me pika është pika 2 në aneksi 4, që të rikthejnë trupat e tyre në Kosovë, dhe në këtë formë e shtyn madje në atë kohë edhe sekretarin e Amerikan që të reagoj që nuk kanë të drejtë kthimi sipas rezolutës 1244, sepse të njëjtën narrativë shtynte përpara edhe Rusia. Dhe ne në Institutin për Studim të Luftës Hibride, Oktopos, kemi qenë shumë të vëmendshëm ndaj këtyre ngjarjeve dhe i kemi përcjellë me shumë vëmendje këto ngjarje, ndërsa përderisa ka vazhduar kjo çështje politikës së tyre, ata vazhdimisht e kanë shfrytzuar eksterritorialitetin e Kishës Ortodokse në Kosovë, kanë shtyrë njerëz të tyre dhe po ashtu edhe eksterritorialitetin e moskontrollit të çështjeve të ndryshme, domethënë po flasim për gjëra materiale, dhe në këtë formë domethënë ata kanë shfrytzuar për çështje shtetërore, nuk ka qenë çështje pelegrinazhi i pastër, nuk ka qenë çështje fetare, nuk ka qenë diçka që ka të bëjë me ortodoksizmin, sepse në vetvete religioni nuk ka ndonjë lloj dëm nga ortodoksizmi si religion i pastër, por ka një lloj dëmi nga ortodoksizmi që shfrytëzohet nga shteti serb. Dhe në Kosovës asnjëherë nuk është që i kanë penguar qofshin pelegrinë, vizitorë, domethënë ose të tjerë. Por tani në emër të pelegrinazhit dhe në emër të lirisë së lëvizjes në Kosovë po shfrytëzohen persona, siç ishte rasti i fundit 4 persona që u zunë në Gjakov, dhe në këtë formë atëherë ata e përdorin për çështje spionazhi, për çështje terrorizmi dhe për çështje të angazhimit në terren për çështje të ndryshme. Është shumë e vështirë të ndalohen gjithmonë këta persona, por institucionet e Kosovës të sigurisë, inteligjencës janë treguar jashtëzakonisht të efektive dhe në tani se fundin e kemi parë që në plot raste ata kanë treguar një efektivitet duke identifikuar këta persona dhe duke i ndaluar, po duke marrë masat e duhura që të mos reagojnë. Por Kosova nuk është vend diktatorial, sikur që po bën Serbia së fundmi, për shembull ndaj kroatëve, po merr masa madje ndaj artistëve dhe po i përjashton vetëm pse nuk i pëlqen mendimi politik, apo siç ishte rasti një pianisti me duket ishte francez ku e përjashtoi vetëm pse ka luajtur me piano. Kosova nuk është një vend i tillë diktatorial, dhe duke mos qenë i tillë, atëherë po e shfrytëzojnë ata këtë çështje të pelegrinazhit në Kosovë. Megjithatë, duhet të jemi shumë krenar me atë që po e bëjnë institucionet e sigurisë, institucionet e inteligjencës, por nuk mjafton, duhet të bashkëpunojmë edhe ne qytetarët, po ashtu duhet ta kthejmë vëmendjen nga çështjet të rëndësishme. Për shembull, se fundmi ne nuk kemi pasur vëmendjen e duhur ndaj këtyre arrestimeve. Po ashtu nuk kemi pa asnjë lloj debati apo ndonjë temë që është ngritur për shkak të vizitës së patriarkut tek Putini atje, as me pak ndonjë çështje të rëndësishme të debatohet, çështja që tashmë Kosova e ka marrë dritën e gjelbër nga institucionet brenda drejtësisë që mund të dënoj edhe të akuzojnë edhe njerëzit në mungesë. Për shembull, në këtë rast duhet të mund të merren masa direkte ndaj Radioçiçit dhe 4 persona që kanë qenë të involvuar. Çështja Gurakut që na ka munguar jashtëzakonisht shumë për krimet e luftës që kanë ndodhur në Kosovë, po asnjëherë nuk janë gjykuar personat për shkak se nuk ishin prezente dhe nuk ishin mundësi që të sjellen në Kosovë. Në momentin që marrët një masë e tillë dhe në të ardhmen Kosova sigurisht se mund vetëm tani ka një bashkëpunim me Interpolin dhe Europolin dhe në të ardhmen atëherë çdo gjobitje dënim në mungesë, atëherë nënkupton që kjo akuzë dhe pastaj vendimi i shpërndarë të institucionet relevante dhe në çdo kufi vendet do të detyrohen që ata persona të arrestohen dhe të sjellin në Kosovë. Pra është një hap shumë i guximshëm dhe shumë i mirë që do të duhet vërtet të ngritej në një pjedestal për te këtyre gjërave politike që janë. Por praktikisht para se të marrim këtë hap është dashur të kemi konsultat edhe nga ndërkombëtarët gjithsesi që mënyrë që bashkëpunimi i tyre. Nuk e kanë ndaluar Kosovën me marrë asnjëherë këtë hap, nuk është që kanë reaguar me ndonjë negativitet, ka qenë çështje e Kosovës për hapat që janë marrë në këto, ndërsa ndërkombëtarët asnjëherë nuk i kanë thonë asnjë institucioni të Kosovës, asnjë gjykatë në Kosovë që mos akuzoni apo mos burgosni persona, falni, apo mos akuzoni apo mos gjykoni persona të caktuar. Pra ka qenë një vullnet politik dhe vullnet juridik i Kosovës për të ndërmarrë hapa të tillë. Ka njëherë shpesh thonë më shumë ndërkombëtarët na kanë dashur të mirën neve se sa në vetvetes. Vërtet. Zoti Çakaj, po flasim edhe një herë tek tema e shpionazhit në Kosovë. Dihet se ka shumë media aktive serbe që funksionojnë edhe në Kosovë.
nga Serbia po flas, mos t'i akuzoj mediat shqiptare që janë në Kosovë, të cilet vazhdimisht merren me propaganda të ndryshme, me sjellje të mesazheve të ndryshme në mënyrë që të kenë ndikim të publiku. Çka do të më bëhen saktësisht në mënyrë që të identifikohen të paktën këto media, të cilet nuk ja duan të mirën Kosovës? Në fakt është një e vërtetë, ne kemi jashtëzakonisht Serbia së bashkëpunim me Rusin ka shti një rjetë shumë gjënë të gjerë të medjave, edhe në përbenda territori Kosovë, po dhe gjithandej, sidomos në Telegram, raportohet diku 90 kanale janë që dezinformojnë kundër Kosovës, kundër shtetit në Kosovë në vazhdimsi. Mirë po, është ndërtu një rjetë shumë i gjanë që tërkohen dezinformant kundër Kosovës dhe qëllimi kryesor, sidomos përbrenda ato media që janë në Kosovë, qëllimi kryesor i tyre është që t'i nxjisë qytetarët serbë në Republikën e Kosovës në mosdëgjueshmëri ndaj institucioneve të Kosovës dhe në revolt dhe në veprime terroriste. Kurse ato që në nivelin ndërkombëtar, mediat e ndryshme, portale ndryshme, edhe që janë ndërtu bashkërisht me agjenturat serbe dhe ruse, kanë qëllime qarta që me dëmtu, do thotë Kosovën dhe me propagandu jashtëzakonisht shumë që me stagnu Kosova në drejt avancimit dhe ndërtimit të subjektivitetit, avancimit të subjektivitetit të saj ndërkombëtar. Ku jemi te spionazhi, padyshim që është një shqetësim i madh sa përket kësaj çështje, ku ne tashmë sfundi pam një deklaratë vetë presidentit Aleksandar Vučić, ku në parlamentin e Serbisë tha që në Kosovë, domethënë për serbëve në Kosovë, i kemi nda 800 milion euro. Dhe këto është problemi më i madh që 800 milion euro. Ne shohim se këto mjete nuk kanë ndihmu fare, domethënë zhvillimin ekonomik dhe prosperitetin dhe miqësinë sociale të serbëve lokal. Pra shihet qartë se gjithë këto mjete, numri i madh të jashtëzakonisht i madh i këtyre mjetave shkon për qëllime spionazhi për ta dëmtuar shtetin Republikën Kosovë drejt funksionalizmit të saj. Dhe ne jemi dëshmitar, ne i shohim gjëra në praktik se Serbia po saboton çdo proces, në çdo fushë. Por paraprakisht do të kaloja, do të vazhdoj edhe të çështjen e kishës ortodokse që u thanë shumë gjëra këtu. Duhet ta kemi qartë një fakt. Kisha ortodokse serbe është prej 4 institucioneve që në vazhdimsi ka pas fuqi të jashtëzakonshme do të thotë në shtetin e Serbisë. Tu fillu me akademinë, kishën, organizatat e ekstremistë ortodokse serbe dhe agjenturat. Këto janë 4 institucione që në fakt udhëheqin Serbinë. Kisha ortodokse serbe ka ndikim të jashtëzakonshëm edhe në politikë edhe në vendimarrje dhe asnjë veprim politika serbe nuk e bën pa konsulencë, pa këshill me kishën ortodokse. Fuqia e saj është sidomos pas luftës ballkanike 1912-13, ku ka pas pjesëmarrje jashtëzakonisht të fuqishëm, raportohet diku 100 popa serb aktivisht kanë qenë duke luftu, mos flasim ata që kanë marrë pjesë në bekime, në konvertime kështu me radhë. Por fuqia e kishës ortodokse serbe ka filluar tek pas vitit 1991, ku në kuvendin e kishës ortodokse serbe, ata e ndalën me një deklaratë që kanë thënë që nuk guxon asnjë vendim politik për Serbinë të institucioneve të politikës së Serbisë të merret pa pëlqimin e kishës ortodokse serbe. Dhe ka vazhduar në mënyrë vazhdueshëm, ne dimë do thotë rolin e saj të dekonstruktiv që ka pasur gjatë luftës në Ballkan, sidomos në krimin e gjenocidit që ka ndodhur në Bosnjë dhe në Kosovë, edhe po ashtu dhe ndërtimin e kishave politike 90-97, ku janë ndërtuar diku 67 kisha politike në Kosovë, edhe ka vazhduar dhe gjatë gjenocidit në Kosovë, ku kemi mjaft dokumente, kemi mjaft fakte që dëshmojnë për implikimin direkt të kishës ortodokse serbe në krimin e gjenocidit, jo vetëm që ka beku, mirë po ka qenë edhe ideator i projekteve në vazhdimsi të projekteve gjenocidale të Serbisë kundër shqiptarëve. Gjatë luftës së fundit në Kosovë, kishat ortodokse që gabimisht do thotë thuhet serbe, këto duhet të cilësojnë vetëm kisha ortodokse. Në kisha ortodokse janë shndruar po si tradicionalisht, edhe vazhdojnë të jenë edhe sot qerdhat e spionazhit të ruso-serb, ato kanë qenë edhe deport në mision, aty janë bë krimi, janë bë vrasje, janë bë dhunimet të do thotë shqiptarëve dhe janë bë veprime shumë dëmshme. Kemi fakte dhe dëshmi, ka dokumente që manastiri i Graçanicës ka pas një si të veçantë ushtarak. Po ashtu edhe manastire të tjera, domethënë kemi roli jashtëzakonisht destruktiv, ku jemi te kisha ortodokse dhe kontinuiteti i saj, para se të përmbyll të çështjeve e kontinuitetit të saj dhe
aktiviteti i saj dhe kundërshtimi fuqishëm që ja bën Republikë Kosovës dhe mos dyshimi diskursit të saj që ka qenë i vazhdueshëm tërkohën ata shqiptarët i kanë konsideruar si të pacivilizuar dhe e ka përkrahë dhe po e vazhdon me përkrahë gjenocid ndaj shqiptarëve. Duhet ta përmendem një fakt që institucionet e drejtësisë nuk e kanë marrë për bazë dhe që është dashur me marrë për bazë. Ka qenë për shembull kemi një vendim të një gjykate franceze të vitit 1994, ku Kisha Ortodokse Serbe kishte bërë padi ndaj 3 gazeta franceze, Libertion, Le Monde dhe Le Figaro, e cilat kishin argumentu se Kisha Ortodokse Serbe është implikuar drejt për drejt në gjenocidin ndaj bosnjakëve. Kisha Ortodokse Serbe me avokat, me palë mbrojtëse, ka bërë padi se kjo nuk janë të vërtet dhe çka ndodh verdikti i gjykatës franceze thotë që gjitha këto shkrime që janë bërë nga këto 3 gazeta nuk janë asgjë të pavërtetë, nuk janë dezinformate, si e tillë, pra Kisha Ortodokse Serbe është, do thotë, shpallet në këtë rast fajtore. Sepse kemi për herë të parë në historinë, po thoshë ndoshta njerëzimit, që një institucion fetar, do thotë shpallet fajtor për implikim drejt në gjenocid. Ka vazhduar në tutje. Ajo që duhet ta përmendem edhe nuk do ta zgjas më tepër. Menja pas përfundimit të luftës Kosovë, për po që e thamë që ka beku krimet gjitha këto. Kisha Ortodokse Serbe ka shkruar një memorandum 2003 që i mbron gjithë këta kriminal, gjithë veprime që i ka bërë Serbia në raport me Kosovën, nuk distancohet fare. Dhe në jetën kohë ka vazhdu të i beku kriminal serb, të i dekoru, si për shembull generalin Vladimir Lazarević e tjerë, dhe vazhdoj me kontinuitetin e saj dhe qëndrimin e saj të jetë kundër Kosovës. Saqë 2015 patriarku Irinej tha do ta marrin Kosovën qoftë edhe me dhunë. Pra, nuk kemi absolut një dyshim të diskursit politik të vetë Kishës Ortodokse Serbe. Vazhdojmë pra mënyra e follorit e saj, ashtu siç ka qenë për herë. Zoti Ulakaj, për fund desha me të pyet sa jemi të gatshëm neve si Kosovë të bëjmë përballë të gjitha këtyre dezinformatave dhe propagandës që Serbia e ka jashtëzakonisht të avancuar në këtë fushë. Nuk e përfshirë edhe kishat që janë gjithsesi pjesë e saj. Shteti i Kosovës duhet ta trajtojë Kishën Ortodokse Serbe si instrument të shtetit të Serbisë, ndërsa jo si bashkësi fetare, sikur që e kemi në legjislacionin tonë. Domethënë, nëse ajo përdoret për vepra të tilla që jemi vetë dëshmitarë të sulmit në Banjska, të kësaj vizitës tani në Prizren, të efektive, domethënë të njerëzve që punojnë drejt për drejt në organet e sigurisë Serbisë, domethënë ne duhet ta trajtojmë, Kosova duhet ta trajtojë Kishën Ortodokse Serbe si instrument të shtetit të Serbisë, në kuptimin që duhet ta trajtojë njëjtë sikur që e trajton bian serbe, ose siç e trajton kryeministrinë e Serbisë, ministrinë e jashtme, diplomacinë e saj. Atë shumë rol ka pra. Ka rol të jashtëzakonshëm, për atë arsye ne duhet totalisht të ndrojmë qasjen dhe ta trajtojmë edhe ne në mënyrë të jashtëzakonshme. E dyta, Kosova ka nevojë të mos marrë narrativat, të mos i marrë termat dhe narrativat që i prodhon Kisha Ortodokse Serbe në drejtim Kosovës. Njëri prej këtyre e përmendëm këtu bashkë, termin e peligrinazhit. Nuk duhet ta pranojmë ne që ka peligrinazh fetar në Kosovë, për arsye se nuk ekziston. E para, dihet historia e përhapjes krishtërimit në ne, e dyta, dihet, njerëzit e kanë lexuar edhe testamentin e vjetër, edhe atë të riun, dihet domethënë kur është shkruar Bibla dhe aty nuk përmendet, do nuk ka se si të përmendet që Kosova është vend i shenjt peligrinazhi. Domethënë nëse për muslimanët është shpikur në favor. Po pra, nëse për muslimanët vendi i shenjt është në libër, domethënë i kanonuar në libër, është Meka dhe Xhamia Aksa në Palestinë, domethënë këta nuk e kanë në Bibël që Kosova është vend peligrinazhi. E dyta që duhet ne të bëjmë është që duhet të krijojmë mekanizëm të mbikëqyrjes aktive të vazhdueshme. E treta që mendoj që duhet të bëjmë ne është auditimi i të gjitha pronave të tyre dhe i financave të tyre. Një diçka tjetër që do doja unë që ta bënim është
të edukonim popullin tonë për një qëndrueshmëri ndaj propagandës edhe narrativa të tyre. Domethënë, të thirrën nëpër studio televizive njerëz adekuat që din ta shpjegojnë mirë dhe ta edukojnë qytetarin mirë, që mos të bien pre dhe të mos angazhohen në diskursin e tyre për të quar ujë në mullirin e tyre, si themi. Domethënë, unë thras për një vëzhgim të thëlluar të narrativa të tyre dhe përgatitje të kundërpërgjigje për çka do që ata e vazhdojnë në drejtim të Kosovës. Kishat, më fal edhe e fundit, kishat ortodokse serbe në momentin që flasim janë, domethënë, zona të sigurisë së heshtur. Është një term në siguri që përdoret zona të sigurisë së heshtur. Domethënë, ato janë vende që shoqëria i konsideron si shpirtërore, si fetare, si spirituale, domethënë ndërsa veprimi konkret destruktiv zhvillohet, domethënë, pa u ekspozuar pikërisht nga ato qendra. Prandaj, unë bëj thirrje që të gjitha këto të vëzhgohen në vazhdimsi, domethënë pa u hequr asnjëherë syri vrojtues i shtetit tonë nga to. Nda më shlutëm të shkurt se për shkak të kohës, se kemi kalu kohën e caktuar. Çështjen se më lejo sa i përket asaj që është dashur të bëjnë institucionet e Kosovës, unë mendoj që nga pas lufta ne kemi mjaft fakte dhe dëshmi që dhe është dashur ta padisim kishat ortodokse për domethënë involvim drejt për genocid. Dhe kemi jashtëzakonisht dëshmi dhe fakte, po ashtu personeli e kishës ortodokse serbe që janë implikuar drejt për në genocid. Edhe kjo qasja që duke po e mban vazhdimisht partijarët serb janë jashtëzakonisht destruktive. Vetëm edhe një fakt për fund sa i përket ekstralitetit, mos mbes borx për shikuesin. Një fakt ne e dim që është bërë shumë gabim i madh edhe me pakon atisarit ku është shënu, nuk shënohet sa i përket objekte fetare, nuk shënohet si religion ose si bashkësi fetare, nuk shënohet vetëm kishë ortodokse, por kishë ortodokse serbe. Edhe kushtetutën e Kosovës, po ashtu edhe projekt ligjin për liri fetare. Është bërë një gabim shumë i madh. Mirë, po çështje esenciale që duhet ta përmendte, çështja e ekstralitetit. Pse nuk ka bazë çështja e ekstralitetit, pse po keq përdoret ardha vazhdimisht e ekstremistë ortodoks serb. Kjo më së pari edhe me dokumenta serbe, nuk do thotë ku momenti që është kriju autocefalia kishë ortodokse serbe në 1920 me Selinë Beograd, në dokumentin e autocefalisë që është bë me përkrajën e Konstantinopollit, që është bërë në nënshku bashkëpunim me Mbretëria Serbo-Kroate Slovene dhe Partekana e Konstantinopollit, aty shënohet qartë juridiksioni i kishës ortodokse serbe është vetëm në territorin politik të shtetit serb. Momentin që përfundon domethënë se ekzisturi shteti serb në territorin e caktuar, atëherë përfundon edhe juridiksioni i kishës ortodokse në territor. Çfarë i bie? Pala kosovare është duhet ta merr këtë argument, këtë dokument, këtë fakt që do thotë që mbi bazë e cilës është ndërtuar Partekana e Beogradit, është bë autocefalia e kishës ortodokse serbe dhe me këtë punojmë edhe gjatë negociatave në Vjenë që nuk duhet pranohet as autocefalitet dhe nuk duhet lejohet s'ka çka përgjigj kishë ortodokse serbe në Kosovë. Nuk ka më jurisdiksion do thotë në trevat në Republikën e Kosovës dhe në kishat ortodokse. Jashtëzakonisht e rëndësishme të përdoren dokumentet edhe të kaluara dhe të ruan të gjitha vlerat kulturore që neve kemi në vendin tonë. Në ruan ju falenderoj shumë që gjetët kohë që t'jeni pjesë e Infodesë dhe të ndani gjitha këto informacione goxha të rëndësishme për publikun. Faleminderit shumë. Faleminderit. E ne të nderuar shikues, do kthehemi pas pak.